Programi ambicios i qeverisë 1 miliard euro për financimin e disa akseve kryesore në vend ka mbetur pezull. Përveç rrugës së Arbrit, punimet për të cilën kanë avancuar, asnjë kontratë tjetër nuk ka gjetur zbatim. Pas anullimit të Thuman Kashar, Ministria e Infrastrukturës duket se do të ketë në fokus të punës rishikimin e dy kontratave të tjera. Bëhet fjalë për rrugën Orikum Dukat, si dhe për Milot Baldren, që janë dhënë nëpërmjet procedurës së partneritetit publik-privat, nëpërmjet programit 1 miliard euro. Burime për Vision Plus bëjnë të ditur se qëllimi nuk është anullimi i tyre, por rishikimi i kostove financiare me cilat do të ndërtohen këto rrugë. Për këto dy segmente rrugore, Ministria ka shpallur kompanitë fituese, por ende nuk janë lidhur kontratat. Rruga Orikum Dukat kap një vlerë për 70 milion euro, ndërsa Milot Baldren arrin në 161 milion, së bashku dhe me interesat që do të paguaj qeveria shqiptare. Programi 1 miliard euro ishte një iniciative kryeministrit Rama, sipas të cilit buxheti nuk mund të financojë plotësisht nevojat në infrastrukturë, ndaj edhe ky program synon kryerjen e investimeve me paratë privatit, ndërsa shteti do t'i shlyejë detyrimet të shtrira në vite. Ministrja Belinda Balluku, sapo mori drejtimin e ministrisë, anulloi koncesionin e rrugës Thuman Kashar, me argumentin se qeveria ka në prioritet kërkesat e studentëve që protestuan për 2 muaj me radhë. Por në fakt, ky vendim erdhi pas skandalit me kompanin fantazëm DH Albania. Financimi i katër rrugëve me programin 1 miliard euro ishte në shënjestër të akuzave edhe nga ekspertët, por edhe nga politika, lidhur me kostot e larta me cilat kompanit u shpallën fituese.